se që pas ditës së djeshme ku u bashkuan grupi i deputetëve të Gazmend Bardhit dhe pra grupi i deputetëve të Sali Berishës duke bërë shumicën 43 deputet u shpreh ditën e djeshme zoti Berisha, por duke marrë parasysh këtu se disa deputet munguan ditën e djeshme pa dhënë një arsye, ndërto Jorita Tabaku apo Ferdinand Xhaferaj, Emilia Kolishi dhe Ilda Dhori të paktën nuk janë bashkuar ende të paktën këtij lloj grupimi ose të paktën deri ditën e djeshme, por ndërkohë më konfirmojnë se është duke u diskutuar edhe sa i takon mundësisë që dy deputet mbështetës të Lulzimbashës të shkëputen dhe të bashkohen grupimit okay. të rithemelimit. Paktën kjo është një ere cila është duke u diskutuar, ka negociata që dy deputet të Lulzimbashës të mund të bashkohen themi komisionit të rithemelimit. Mirë, faleminderit shumë Osman për gjithë informacionet që përcolle. Ishte Osman Stafa, por ndjekim me një Erina Zhupën.